është luks për Shqipërinë që të ketë një kryeministër piktor. Në fakt ai ka bërë vetëm zgaravina, ashtu siç ka zgaravitur dhe Kryen. Por Kryen e ka zgaravitur me projektin e shpopullimit të Shqipërisë. Këtu nuk kemi të bëjmë me lëvizje të lirë siç na e shet kryeministri, këtu kemi të bëjmë me një agjend të pastër për shpopullimin e Shqipërisë dhe unë këtë e shoh çdo ditë. 200 metra nga kjo sallë, lagjen Berbere, ishte një shkollë apo jo? Kishte 300 fëmijë, kohët e fundit kishte 150 fëmijë. Sot i është vënë kyçi dhe keni parasysh që është mbyll dhe kopshti. Nuk kemi të bëjmë me periferitë Krujës, kemi të bëjmë me zemrën e Krujës. Në orën 5 pasdite në Krujë nuk ka as fëmijë as pleq. Sapo zbres nga Malësia, një tjetër shkollë mbyllur, Cudhizalla. Para 2 vitesh me 5 fëmijë, tani shkollë mbyllur e rikonstruktuar. Shkolla e Mafsheqit e mbyllur. Po ç'na tregojnë këto shkolla të mbyllura? Ky është projekti i pastër për shpopullimin e Shqipërisë. Edi Rama i ka plotësuar çdo kusht shqiptarëve që të largohen nga sytë këmbë. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë me atë që kryeministri e quan siç ikin polakët, kroatët apo slovenët. Jo, krutanët kanë ikur për një jetë më të mirë. Në fshatrat e Krujës nuk ka ambulancë, nuk ka arsim. Këtu nuk ka fugona që t'i çojë ata njerëz në shkollë. Unë e kam parë të gjë në vende të tjera të Shqipërisë. Ore ku janë shqiptarët? Kam disa pyetje për qeverinë këtë rast për shtëpiat e tërmetit. Pse nuk jepen çelësat e apartamenteve? Apo ka ndonjë gjë të fshehtë aty? Ka ndonjë jetim nga spaku aty? Dhe ata që merren me kolaudimin e banesave nuk firmosin? A ka aty në gjë tjetër që mund të ketë 52 deri në 82 shtëpi mangu? Pse banorët ka 2 vite që e paguajnë bonusin e qeras me paratë e tyre? 3 vjet. 3 vjet, akoma më rënd. Këto janë historira që vijnë nga Kruja. Historia tjetër vjen nga rruga, është një rrugë totalisht e rënuar. Thonë kemi prioritet turizmin. Pra ne duhet ndajmë mendjen. Kemi prioritet turizmin për Krujën apo kemi prioritet ta ripopullojmë Shqipërinë me njerëz racave të tjera? Prandaj është shumë e rëndësishme, data 11 maj nuk do jetë një ditë e zakonshme. Duhet të jetë një ditë e jashtëzakonshme, një bashkim zemrash i demokratëve dhe jo vetëm edhe i socialistëve dhe të gjithë njerëzve të tjerë që e duan Shqipërinë. E keni parë apo çka kanë bërë në familje? Ta masfarej. Babai e qyn prindin 1, nënën e qyn prindin 2. E pranojmë ne këtë apo jo? Kruja është nga qytetet më konservatore të Shqipërisë. Prandaj ne do ta bëjmë familjen, ne kanë përçar familjen. Kemi shkruar një program konkret se si do ta bashkojmë familjen shqiptare. Se në rast se familja shqiptare bashkohet, fëmijët tuaj vinë nga jashtë brenda, atëherë qyteti Krujës i rikthehet lavdia dhe ecën dhe herë tjetër. Prandaj kemi kërkuar doktor Berishës një gjë, i cili ja ka miratuar, krijimin e Ministrisë Familjes, si një ministri kujdestare, e cila do të implementojë të gjithë politikat për bashkimin e familjes. Kjo është shumë e rëndësishme. Atëherë me Krujën do bëjmë besnidhe që ta fitojmë këtë betejë me datën 11 maj. Jam kundër mandateve të 4, duhet jemi gjithë kundër mandateve të 4. Edhe 4 vite tjera si këto nuk durojnë më.